Ju përshëndes miq këtu nga fshati Videohub. Vim këtu sot për të sjellur urime të bukura me rastin e ditëlindjes së zonjës Valentina. Këtu na ka dërguar motra e saj, Adriana, e cila ndodhet në Greqi. Shkojmë, t'ia çojmë këtë urime. Kush ka menduar? Me vjetën e këto kohëve të vështirë, po qati vesh dimri ka dhe stinët të verës e të dimri. Mirë se ardhet, kena qësi edhe faleminderit. Mirë se ardhet. Zonja e Denqin. Faleminderit. Jemi pritur, je dashur. Urdhërom. Urdhërom. Ullu migratoni. Sa mirë, ngrohtë. Ngrohtë po tash. Ishte të gjejmë. Mirë se ardhëm. Si kalon e dashur? Me shëndet, si a kaloni? Juve? Mirë. Faleminderit për respektin edhe juve. Gjithashtu. Shëndet, edhe sa të roni surprizat të beni, ke emociononi njerëzit. Kënaqësi. Mirë se ju gjej këtu në shtëpinë tuaj. Është kënaqësi që unë vi të sjell urime të bukura me rastin e 54 vjetorit të zonja Valentina. Faleminderit. Kush mendon se na ka dërguar ne? Ka menduar për ty sot? Si të them mëse e kështu e pabesuar, do të them kam Ke nuk e emocione. prisnja po emocione, kam lanë, kam motrat, niprat, mbesat, Dikush nga njerëzit e tu, thua ti. dikush nga njerëzit e të mi, o cilat? vllai, o njëra nga motrat. Ndodhen larg, në fakt? Ndodhen po me motrën e kam këtu, të madhe, kam vllai në Greqi dhe 2 motrat. Një kam Motra në Greqi jote? dhe një në Santorini. I bashkë me shëndet dhe jetë. Faleminderit, të keni shëndet edhe ato në jetë. Të lumë të goja. Një motër është Kadena, që unë i kam bërë surprizë. Po. Sa mirë. Unë po lexoj një kartolinë urimi, e kam shoqëruar me 2 foto. Foto do t'i shoh shumë vonë. Është drejtuar me zemra, se vërtet njeriu që ka për bërë këtë porosi, të ka vërtet në zemër, pa dyshim. Na ka kërkuar një surprizë të bukur, në një ditë të veçantë dhe të vështirë, si kjo me dëborë sot, por ne vimo me shumë kënaqësi dhe me shumë dashuri ashtu si porosia vetë. Po dëgjoj pak këtë kartolinë urimi. Edhe pse jam larg, ty motër s'të haroj. 100 vite të lumtura nga zemra të uroj. Unë, motra jote, si ty sot gëzoj. Nga që, si jam aty, surprizën po dërgoj. Qofsh ti e lumtur në jetë gjithmonë, për mua i e dashuri që kurrë s'mbaron. Kalofsh ti bukur, me familjen për herë, se ti i e siguri çmuar, gojembël dhe me vlerë. Në këtë ditë lindje, doja diçka kujtim. Ta bëja këtë ditë, mos ketë harim. Urimet bashkova, të gjitha familjarisht. I dërguam me dëshirë për Valen pafundësisht. Faleminderit, të lumë të goja dhe ty. Shumë emocione. E more vesh stila motër, është Ariana. Ariana. Është fantastike. Edhe ka porositur vërtet me shumë dashuri. Po, faleminderit. Një lidhje le ta themi që motra me motra Faleminderit, shëndet ka kene. vërtet një lidhje të madhe, edhe shumë dashuri. Të kene dashuri me familjen, me fëmijët. Ti ke të përkrasë e anë edhe këta një prindër, do me thënë jam prindër të mrekullueshëm. Po kam edhe unë një urim, dua ta shpreh me kënaqësi. Është ditë e veçantë. Sot është një ditë e bukur dhe e veçantë në jetën time. Me këtë surprizë kaq të bukur që më ke sjellë me këto dhafe kaq të bukura, dua të falenderoj ty, jashtë mase. Edhe unë vi me shumë dashuri. Me kënaqësi. Respekte se të njoh personalisht. Faleminderit, edhe unë kam gjithashtu respekt. Po. Edhe me këtë surprizë dua t'ja çoj edhe në nësime që e kemi akoma edhe sot. 82 vite, ron në mes të fëmijëve. Do me thënë, nena është, emri nena është fjala me bukur në botë, që na ka ndriçuar, po, është mes djalit, mes nuses, në krasi princeshë me 2 hyje. Mes motrave,
Ka rritur fëmijë të mrekullueshëm, vërtet. Na nxorrin në jetë, na dha udhëzimet, na dha ato dëshirat, të Ajo çiftra, edukate që nuk humbet asnjëherë, që nuk humbet kurrë. Edhe do me thënë se babi na mungon, na ka ndruar jetë, Ka edhe shumë te vite? kujtoj. Po deri atë tash 8 vit. Ai është në zemër. Po në zemër nuk jaroj, po, E bashi sa më gjatë po, dhe. faleminderit. Gjithashtu edhe familjen time, bashkëshorti, do me thënë jetë të gjatë. Bashkarisht. Nuk ka më mirë, jetë të gjatë dhe Jetë të gjatë në familje dhe harmoni. Harmoni. Ajo Sepse është familja është gjithçka. themeli i një jetë Po. në ta themi. Edhe Nëse ka themel të motrat, fortë, jeton gjatë. i uroj gjithashtu të keni shëndet dhe lumturi që të katra që jemi. Ja, sa mirë. Keni Bashkë edhe një vëlla që të na rojnë në samalit. Jemi një grup bashkuar në të mirë edhe në të keq, në zemra të gëzuara. Gjithashtu edhe për punëtrit e mi, kam konsideratë, do me thënë pa punë, se në çdo akt të jetës edhe ata në më kanë ndëntur pranë. Në të mira edhe në rrethana të vështira. Që le ta themi çdo me njeri ka. respekte, kur do erë vetëm respekte dhe dashuri. Bravo. Ajo është. Nëse rrethohemi me dashuri, ndihemi më rehat, le ta themi. Happy birthday, gëzuartit familje. Faleminderit. Një vjetë të e grua. Bashkë. Si ashtu me ngjyra ta keni jetën. Faleminderit të lumë të goja. Unë po i vendos këtu. Po, faleminderit. Rule të mos vyshje, sepse le ta themi që janë të mira Ariana. qikat, por kjo është akoma Nuk e mendoj një motra. Faleminderit shumë me ta dy. gëzosh këtë ditë. Ka dhe 3 yje që i ka lartë. Një kutje unë do ta jap për mamin, për të gjithë njerëzit e tu të mrekullueshëm. Mirupafshim. Ai shëndet. Shëndet. Shëndet se do këndojmë këngën. Faleminderit. Do lidhemi pak me Arianën nëse do mundemi. Po. A i kemi aty? Të lidhemi pak me Arianën. Me pak vështirësi se di pse. S'na ka ndodhur kjo, po. Mirë kjo zemër edhe po s'na dëgjove aq mirë, do i flasësh pastaj motrës, mirë? Nuk e di, ndonjë ndryrje balesha. Faleminderit për këtë surprizë kaq të bukur që më ke bërë. Tu uroj bashkë me bashkësortin tënd, që nuk ta ka prishur asnjëherë, edhe për të mira dhe për të keqe. Edhe i uroj të trejve djemve tënd, 2 djemve dhe një çupë, të kejnë lumturi ati ku janë, ku jetojnë. Me kënaqësi nga thellësia e shpirtit tim, i uron tezja, i puth me ma thyjet, nga lartë. Ja ku kemi dhe Bertin. Ja mo, po qarë ke bërë kështume? Si do ta lidhni motrën? Rovë, faleminderit. Do asë me të djembe të qupët. Faleminderit shumë motër, të puth. Nuk e besoja.